Jemi te kompania më e madhe shqiptare e ndërtimit në Gjermani. Hoxhaj Bau Unternehmen GmbH me pronar Urim Hoxhajn. Kjo është njëna prej vendpunisteve të shumta që kjo kompani ka, e cila i ndërton rreth 3000 banesa punë të vrazhd në vit, po ashtu edhe 600 shtëpi. Kjo kompani ka rreth 500 punëtor. Por me mësu ma shumë, tash do flasim me menaxherin e Hoxhaj GmbH, Festim Hamzen. Ky emision mundësohet nga DT Group 99 SM Crypto Albanian. Mirë se keni ardhur. Mirë se e gjetëm. Qysh je Festim ai? Mirë, ju. Mirë, faleminderit. Kështu, kur ja ka nis kompania Hoxhaj? 1997 ja kemi nis firmë me firma Hoxhaj Bau Unternehmen GmbH me pronar Urim Hoxhajn. Okej, përveç kësaj vendpunishte edhe në cilat vende ka punishte tjera? Tash momentalisht kena në Lora, në Steine, në Freiburg, në Stuttgart, në Köln, në Düsseldorf, në Ludwigshafen, Heidelberg, në Karlsruhe. Ne bojmë edhe për firmat huja, po edhe vetë ndërtim. Ndërtojmë shtëpiat deri në Qelë, si i thojnë i bojmë. Përshitje, për qira, për tana. Me çfarë lloje ndërtimesh merrni, a veç me objekte të mëdha, të vogla, të mesme? Mirë, edhe me të mëdha, edhe me të vogla. Domethënë të vogla bëjmë dikon deri në 600 objekte të vogla, kurse objektet të mëdha i kemi deri në 30 objekte, domethënë çdo vit, domethënë mos më shumë, po 30 minimumi që shkojmë. E në këtë objekt këtu çka është të ndërtu? Tash shtojnë të bëhen 154 banesa, me 231 parkinge. Okej, sa katë shkon? Kjo shkon deri në 6 katë normal, pa podroma, kupton, pa parkinge, 6 katë janë të plota. Unë jam prej Shqipërie, nga Kuksi. Jam prej 2013 me këtë pronar Urim Hoxhajn nga Prizreni. Të më thonë, Shqipënia e Kosovë bashkë. Shqipënia e Kosovë i kena bërë bashkë, jemi shumë të kënaqëm. Për gjithçka deri tash kena pas suksese pa probleme, pasi gjë, këtë në rregull. Shënjestër.net